shprehja e parë që tregon smundjen e zemrës përmes gjuhës është përgojimi. Një smundje e rëndë, një smundje e tmerrshme, një smundje me pasoja, po njëkohësisht dhe fatkeqësisht një smundje e cila është shumë prezente tek ne. A mund të pajtoheni se pothuajse nuk ka mexhlis ndaj takim të bim përveç se përgojimi do të jetë pjesë e jona. A mund të themi fatkeqësisht se pasojat e këtij përgojimi, lëshimit të gjuhës në nderin e tjetrit, në përmendjen e tmetave të tjetrit, në nënçmimin e tjetrit, e kështu me radhë, është njëra nga pasojat e mëdha të cilat jemi duke i vujt në problemet e panumërta bashkëshortore, familjare, kolegiale, shoqënore në vendin tonë. Po, sepse nuk do shumë mund për ta pa prezencën e kësaj smundje dhe nuk do shumë mund pasaj për ta pa pasojën e saj. Ejuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumu. Allahu xhalla shanuhu po e merr shembull përgojimin si një nga shembujt ndoshta më trishtues që mund ta paramendoj dikush prej neve. O vëllezër, motra, o njerëz, a ka mundësi dikush ta merr fikën dhe pirunin dhe të drejtohet një të vdekuri dhe ta coptoj atë e ta haj mishin e tij? Allahu po thot fakarihtumu, kjo është diçka e tmerrshme. Po bre, është shumë e tmerrshme. Por ato që në Allahu po thot ju e bani çdo ditë, madje pa e vrejt dhe pa e ndjet trishtimin e saj, është e të njëjtës shkallë. Ajo është përgojimi. Përgojimi bëhet me gjuhë, sepse zemra është e smut dhe nuk mund ta kontrolloj gjuhën. E gjuha lëshohet në përgojim, e përgojimi ka thonë, është, pejgamberi sa më ka thonë, përgojimi është dhikruke, akhake bima yakra, mja përmend vllaut tan ato që ai nuk ka qef mja përmend. S'ka qef mja përmend. Ka thënë ja Rasulullah, po nëse ai e ka çet punë, a keni pash njerëzët e ne krejt përgojimin që njerëzve a bojnë të në pa e ka qëtë punë, po de, pa e tuk se e ka është përgojim, sepse po të mos e ketë, atër kalën në një shkallë shumë matron, e shpifje, pasoj të soj, pasaj janë qitri, hala matrona, nivelit pasaj të sankcionimeve edhe matrona, po përflasëm për gjendjen faktike, për gjendjen e prezencës, për gjendjen reale që njerëzët e kanë. Ndaj sot, s'mund të hecë muhabeti pa përgoju dikan, s'mund të hecë muhabeti pa e përqesh dikan, s'mund të hecë muhabeti pa e zbulu dikuj në tmet, pa të regu diqka, s'ke, pate, s'pate. Me rëndësi është që ne me pas material në biseda tona për dikan tjetër. Ky përgojim, i cili sot po mbyt, sot po vret, sot po shkatron, sot po e ngritim nivelin më të lartë për shkak të përvojave të përditshme, se niveli i përgojimit tek ne dhe i rrezikut të këtij përgojimi është shumë i madh. Është shumë i madh. E imagjinoni sa do të jenë pasojat që ne fare nuk i dim tek njerëzit për shkak të përgojimit që kemi bërë.